Kur ti fillon të jetosh nga përvoja jote, nga vetvarësia jote, këto janë vite të shkëlqyera. Për kaq shumë kohë ti ke kultivuar një mënyrë që dukej se funksiononte në botë, por ajo nuk ishte e mjaftueshme. Diçka mbeti e uritur për kënaqësi të qëndrueshme. Dhe nëse nuk do të ishte e tillë, a do të kisha ardhur këtu? Pavarësisht nga çdo rezistencë dhe frikë mendjes tënde, ti gjete rrugën tënde këtu. Ti mund të besosh se kjo fuqitë që të solli këtu tani po kënaq veten, po e largon këtë mendje ndrimtare. Sigurisht, acarimi do të shfaqet, sepse ti nuk mund të mbështetesh më në fuqinë tënde, se gjithçka në të cilën ti më parë mbështeteshe, tani po të lë. Kufijtë e tu, siguria jote dhe sistemi yt i mbështetjes së jetës, gjithçka të është hequr. Diçka thellësisht e mërzitur për këtë, po vërtet. Dua lirinë, por jo nëse është e dhimbshme dhe sjell siklete. Ti e dëshiron atë në një formë pilule, në mënyrë që ti bësh të gjitha sot. Frika nga humbja e identitetit, frika nga humbja e kontrollit, frika e braktisjes, frika e heqjes dorë nga ëndrat e tua, frika e humbjes së lidhjeve të tua vinë si gjarpërinj për të të friksuar ty. Ato e marrin fuqinë përmes vëmendjes tënde. Ti i mbështet ato, sepse ato mbajnë një formë kuptimi për ty. Dhe kështu, të aktivizuara, ato fillojnë të ngacmojnë paqen tënde. Por ajo që është, nuk është e vështirë të gjendet. Jo, ajo që është, është këtu edhe tani në këtë moment. Vetëm se zbulimi i kësaj së vërtete duket se kërcënon lidhjet e tua të kësaj bote. Ti nuk e kupton se gjithçka që ti ke frikë të heqësh dorë nga, nuk është asgjë. Ajo duket madhështore vetëm në mendjen tënde. E ndeku i dukshëm mes vetes dhe realitetit është vetëm distancë e një koncepti. Nëse të dhëm shumë për t'i lëshuar këto, atëherë mos e bëj. Përkundrazi, provo diçka më të butë. Hidhi një sy sepse po i mban ato. Dhe edhe nëse kjo është shumë e vështirë për ty, atëherë zbulo se kush është ai që po e heq dorë nga ato dhe kush ai që po i mban ato. Edhe këtë nuk dëshiron ta bësh. Ndihesh në kërcënim edhe nga kjo pyetje. Vetëm ajo që është e pamundimshme mund të quhet e natyrshme. Ajo që ti do është pamundimshmëria. Nevojitet përpjekje për të ndjekur gjithçka tjetër përveç asaj që është. Dhe ti nuk mund të ndjekësh atë që është, sepse ti tashmë je ajo që është. Ndoshta hezitimi yt është i rrënjosur në ide se çfarë vetë zbulimi do të të sjellë. Nëse të është hasur të dëgjosh se liria është njësoj si zbrazësia, ti ndoshta fillon dhe pyet veten se çfarë është e lirë rreth kësaj. Asgjë nuk po ndodh në zbrazësi. Kjo nuk është shumë të rëndësishme për mendjen, sepse për mendjen kjo do të thotë vdekje. Por ne nuk po të ftojmë ty të hysh në versionin se çfarë mendja projekton rreth zbrazësisë. Ne po të drejtojmë drejt përvojës direkte të zbrazësisë dinamike, vetes. Në çastin që ti e zbulon këtë, nuk do ta mohosh më asnjëherë, sepse tashmë po hyn në qenien tënde primare, gëzimin tënd parësor. Dhe më në fund, edhe etja për kënaqësi të qëndrueshme shuhet. Në cilën anë të zgjimit po dëgjon vallë? Un po flas direkt me atë që është. Un po flas nga ajo në vetë atë. Nuk është nevoja të shkohet në ndonjë peligrinazh për të takuar veten. Nuk është nevoja të bëhet ndonjë gjimnastik shpirtërore për të qenë vetja. Pse duhet të jetë kjo gjë shkënjyese? Për kë është kjo shkënjyese? Ti duhet ta zbulosh këtë. Ti nuk mund të jetë në frustrim. Ti je në vetëdijshmëri për zhgënjimin kur ajo shfaqet si një farë energjie.
Ajo brënda së cilës perceptohet energjia e shgënjimit nuk është dhe nuk mund të frustrohet asnjëherë. Unë po të tregoj havjarin e qënjes, por ti po e kthen atë në ushqim për mace. Mbau vetëm në ndjenjën e thjesht të ekzistencës. Unë jam. Ajo intuite ëmbël dhe pa formë në brëndësi. Mbaj qëtësi, derisa ai që mban, është duket. Ku shëndron pas gjithë këti manifestimi? Shiko dhe do të zbulosh se ai po vazhdon vetë. Kur ti e sheh këtë, atë herë vetdia jot bëhet e papushtuar. Por deri atë herë, ajo është duke u pushtuar nga kuptimi i kryerësit. Unë duhet të bëj diçka, unë duhet të kuptoj. Kërkohet përpjekje për të bërë, por çfarë përpjekje kërkohet të bëhet? Pra, qëndrosi ajo që mbetet, observuesi ekzistencës spontane. Ajo nuk është kaotike, çfarë do që ndodhë, ajo vazhdon dhe e bën këtë mjaft mirë. Menaxheri i supozuar, mendja kjo, po shkakton shumë të lëshe. Dhe jo, ne nuk po shkarkojmë vetëm menaxherin, ne po heqim dorë nga firma. Dhe shiko, nëse universi ndalon. Shumë prej jush nuk po shijojnë Nike-n e jetës, sepse ju keni blerë versionin e mendje se si gjërat duhet të jenë. Kjo ide të ka shkëputur ty nga burimi i vetes, kështu që ajo nuk rrjedh më. Ti je vetja, absolutja, duke u shprehur si spontanitet. Por ti nuk e di, ti as nuk e beson. Ti mendon, çfarë do të ndodh nëse unë heq dorë nga kontrolli im? Bota im do të shpërbëhet. Kështu që ti qëndron në ignorancë ndaj përsosmërisë së qenies që ti je. Ekzistenca është kujdesi për trupin. Qëndrosi unë jam, sensi intuitiv që askush nuk ta dha, që është dhe ka qenë gjithmonë prezente. Nga unë jam, gjithçka po manifestohet. Ajo thjesht vëzhgon mekanizmin e universit i cili lëviz nga kjo forcë jetike. Kjo frym në trupin tënd, fuqia gjallëruese në të gjithë trupat. Është një mister dhe nuk mund të zgjidhet. Pra, mos e provo, observo. Kush ti në të vërtetë je, nuk është e parashikueshme. Mendja është e parashikueshme në përpjekjet e saj për të kontrolluar spontanen. Duke u friksuar nga e panjohura, mendja shfaqet njëkohësisht nga e panjohura, e cila ofron hapësirën që mendja të luaj si e panjohura dhe e njohura e dukshme. Kjo lojë nuk është puna jote. Mos u shqetëso për asgjë. Bëu si një fëmijë në prërin e Zotit. Thjesht shijoje. Nuk kërkohet as kontrollimi i mendimeve, as mbajtja e një zyre emigracioni për ndjenjat. Ti mund të relaksohesh. Po, relaksohu. Pafundësia duket kaq e pafundme. Me siguri do të humbas në të. Ti mund të humbasësh vetëm nëse je një formë. Forma të shihen në ty e paformësishmja. Nëse ti je vetë e paformësishmja, ku saktësisht mund të humbasësh ti, kur ti nuk ke asnjë kufi?